E emëruara si drejtoreshe e CIA-s Gina Haspel përballet me pyetje të vështira në një seancë konfirmimi në Senat. 5 vende nënshkruese të marrëveshjes bërthamore me Iranin e mbështeten atë pasi presidenti Trump njoftoi dje tërheqjen nga marrëveshja. 3 amerikanë të ndaluar në Korenë e Veriut janë liruar dhe po kthehen në shtëpi me sekretarin e shtetit Mike Pompeo. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Laura Konda. Në këtë emision mund të ndiqni një kronik nga Kosova. Autoritetet serbe nuk lejuan sot hyrje në territorin e Serbisë të përfaqësueses së Kosovës në karate për të marrë pjesë në kampionatin evropian të karates, një veprim që nxiti reagime në Prishtinë. Në Shqipëri, artisti Alketa Gjafa Mripa shfaqi instalacionin e saj kundër diktaturës komuniste me titull Edhe muret kanë vesh. Nisma është pjesë e përpjekjeve për të zbardhur krimet ende të pazbuluara të diktaturës komuniste. Me këtë temë do të kemi sot një intervistë drejt për drejt nga New Yorku me shkrimtaren Lulieta Leshanaku, drejtoresh për kërkimet në Institutin e Studimeve të Gjenocidit Komunist në Shqipëri. Gina Haspel, operative e Agjencisë Qendrore të Zbulimit dhe aktualisht zëvendës drejtoreshe e agjencisë, premtoi sot përpara legjvënësve se nuk do ta ripërtrinte një program për marrjen në pyetje me metoda të ashpra të personave të ndaluar. Kjo çështje është kthyer në një pengesë të mundshme për konfirmimin e saj në postin e drejtueses së CIA-s. So help you God. I do. Thank you. Please be seated. Zonja Haspel po dëshmon para Komisionit të Senatit për zbulimin në një seancë konfirmimi, e cila po përqendrohet te roli i saj në zbatimin dhe ndoshta përpjekjen për ta mbajtur të fshehtë një program të agjencisë që përdorte metoda të ashpra për të marrë në pyetje persona të ndaluar. Mund t'ju ofroj angazhimin tim personal, qartë dhe pa rezerva, se në udhëheqjen time, CIA nuk do të ripërtërijë një program të tillë të ndalimit dhe marrjes në pyetje, tha zonja Haspel. Në vitin 2002, zonja Haspel mbikëqyri për një kohë të shkurtër një burg të fshehtë të CIA-s në Tajland, ku të paraburgosurit i nënshtroheshin teknikës së simulimit me mbytje dhe teknikave të tjera të ashpra të marrjes në pyetje, të cilat shpesh janë denoncuar si tortura. Ajo akuzohet gjithashtu për hartimin e një dokumenti që kërkonte asgjësimin e 92 videokasetave të seancave ku ishin përdorur metoda të tilla. Videokasetat u asgjësuan në vitin 2005, duke çuar në një hetim të Departamentit të Drejtësisë, i cili përfundoi pa akuza. CIA në mënyrë të përsëritur u është përgjigjur këtyre akuzave, duke pohuar se veprimet e zonjës Haspel ishin të ligjshme dhe duke mbrojtur rolin e saj në pozicionin që kishte në atë kohë jashtë vendit, si dhe rolin në asgjësimin e videokasetave. Agjencia madje deklasifikoi dhe publikoi një dokument të vitit 2011, të hartuar nga ish-zëvendës drejtori i CIA-s Michael Morell, ku zonja Haspel lirohej nga përgjegjësia për ndonjë shkelje lidhur me çështjen e videokasetave. Rreth 2 muaj më parë, CIA nisi një fushat thuajse të papar në marrëdhëniet me publikun për ta ngritur zonjën Haspel në postin e kreut të agjencisë, dhe ditët në vijim do të tregojnë nëse ky plan ka funksionuar apo jo. Fillimisht zonja Haspel kërkoi ta tërhiqte emërimin e saj për këtë post, por më pas zyrtarët e shtëpisë bardh biseduan me të për orë të tëra, duke e bindur që ajo të qëndronte. Të 5 fuqitë botërore nënshkruese të marrëveshjes ndërkombëtare që ka si synim frenimin e zhvillimit të armëve bërthamore të Iranit, thanë të mërkurën se mbeten të përkushtuar ndaj saj, një ditë pasi presidenti amerikan Donald Trump e kritikoi ashpër atë dhe i nxori Shtetet e Bashkuara nga pakti. Kancelarja gjermane Angela Merkel tha se ishte për të ardhur keq që Shtetet e Bashkuara u tërhoqën nga marrëveshja e vitit 2015 dhe tha se Berlini do të përpiqej të bënte gjithçka në mënyrë që edhe Irani të plotësojë angazhimet e veta në të ardhmen. Ajo tha se dalja e zotit Trump nga marrëveshja na tregoi edhe një herë se ne do të na duhet të përballemi me më shumë përgjegjësi në Europë për sa i takon politikës së jashtme, për garantimin e paqes dhe në drejtim të zgjidhjeve politike që duhet të gjejmë. Sekretari i jashtëm britanik Boris Johnson u bëri thirrje Shteteve të Bashkuara që të shmangin ndërmarrjen e hapave që do të pengonin palët e tjera të vazhdonin të punonin për mbarvajtjen e marrëveshjes, duke thënë se ajo ishte jetike për sigurinë kombëtare të Britanisë. Zoti Johnson tha se i takon administratës amerikane që të paraqes pikpamjet e tyre për hapat e ardhshëm.
Kremlini tha se presidenti rus Vladimir Putin shprehu shqetësim të thellë për vendimin e zotit Trump dhe theksoi përsëri rëndësinë e këtij dokumenti, ndërkohë që edhe Franca dhe Kina shprehën mbështetjen. Në njoftimin e tij për tërheqjen nga marrëveshja, presidenti Trump e cilësoi atë si një marrëveshje të tmerrshme dhe të njëanshme që kurrë nuk duhet ishte arritur. Ai tha se marrëveshja e arritur nga ish-presidenti Barack Obama nuk solli qetësi, paqe dhe asnjëherë nuk do të arrijë këtë. Sekretari Amerikan i Mbrojtjes Jim Mattis tha në një seancë të Kongresit sot se Shtetet e Bashkuara do të vazhdojnë të punojnë në krah të aleatëve dhe partnerëve tanë për të siguruar që Irani të mos ketë kurrë një armë bërthamore dhe do të punojnë me palët e tjera për të bërë ballë ndikimit keqdashës të Iranit. Administrata jonë mbetet para së gjithash e përkushtuar ndaj sigurisë, interesave dhe mirëqenies së qytetarëve tanë. Presidenti Trump thot se 3 amerikanë të ndaluar në Korenë e Veriut janë liruar dhe po kthehen në shtëpi me sekretarin e shtetit Mike Pompeo. Të ndjekim kronikën. Presidenti Donald Trump njoftoi se 3 amerikanët e burgosur në Korenë e Veriut janë liruar dhe po kthehen në Shtetet e Bashkuara shoqëruar nga sekretari i shtetit Mike Pompeo. Në një postim në Twitter, zoti Trump shkruante se të 3 gëzojnë shëndet të mirë. Ai tha gjithashtu se ka në plan t'i pres kur ata të mbrijnë natë. Lajmi për lirimin e tyre pason një vizitë në Korenë e Veriut të sekretarit të shtetit Mike Pompeo, i cili ndodhet atje për të përgatitur takimin e ardhshëm mes presidentit Trump dhe udhëheqësit Koreas Veriut Kim Jong-un. Në një deklaratë lëshuar më vonë, Shtëpia e Bardhë tha se zoti Trump e vlerëson veprimin e udhëheqësit penjanit Kim Jong-un për lirimin e qytetarëve amerikanë dhe e sheh atë si shprehje të vullnetit të mirë. 2 prej koreano-amerikanëve, Tony Kim dhe Kim Hang-song, po jepnin mësim në Universitetin për Shkencën dhe Teknologji në Penjan kur u arrestuan. Ata u ndan veçmas në vitin 2017 dhe u akuzuan për pjesëmarrje në aktivitete antishtetrore si dhe përpjekje për përmbysje të qeverisë. I burgosuri i tretë, Kim Dong-chul, u arrestua në një zonë në verilindje të Koreas Veriut në tetorin e vitit 2015. Ai u dënua me 10 vjet punë të rënd në burg në vitin 2016, i akuzuar për spionazh. Vizita më e fundit e zotit Pompeo në Korenë e Veriut vjen disa javë pas një tjetër takimi që ai zhvilloi në muajin prill me udhëheqësin e penjanit Kim Jong-un, periudhë gjatë të cilës ai mbante ende detyrën e drejtorit të CIA-s. Me vizitën e dytë në Penjan, zoti Pompeo shpresoi të përcaktojë një kornizë dhe kushtet për një takim të suksesshëm mes udhëheqësve të 2 vendeve. Zyrtarët e lartë të Departamentit të Shtetit që shoqërojnë sekretarin Pompeo në këtë vizitë thanë se Washingtoni ka marrë një qasje të re të guximshme, ndërsa vazhdojnë konsultimet nga afër me aleatët e Amerikës, përfshirë këtu Japoninë dhe Korenë e Jugut. Avokati i aktores filmave pornografik Stormy Daniels, i cili u pagua me $130,000 që të heshte lidhur me marrëdhënie intime me presidentin Trump, thot se avokati i presidentit Michael Cohen ka marrë $500,000 nga një miliarder rus në muajt pas zgjedhjeve të vitit 2016. Avokati i zonjës Daniels, Michael Avenatti, shkruante në Twitter se një kompani e kontrolluar nga Viktor Vekselberg, një biznesmen me lidhje me presidentin rus Vladimir Putin, i ka dërguar pagesën zotit Cohen. Nuk janë bërë ende verifikime të pavarura për pretendimin e Michael Avenattit. The New York Times njoftoi javën e kaluar se Vekselberg u mor në pyetje në fillim të vitit nga agentë që punojnë për prokurorin special Robert Mueller në kuadër të hetimit që po zhvillohet mbi ndërhyrjet ruse në zgjedhjet e vitit 2016. Avenatti po ashtu tha se kishte zbuluar që ndaj kompanisë Essential Consultants, të përdorur nga Cohen për pagesat në aktores, ishin bërë pagesa me vlerën e $100,000 nga 2 kompani të mëdha amerikane. Nuk është e qartë nëse përdorimi nga zoti Cohen i kompanisë Essential Consultants bie ndesh me ligjin. Autoritetet serbe nuk lejuan të mërkurën në mëngjes hyrje në territorin e Serbisë të përfaqësueses së Kosovës në karate për të marrë pjesë në kampionatin evropian të karates. Ky veprim, sikurse dhe anulimi i ftesave për 3 deputet të Kosovës që të marrin pjesë në një veprimtari në Beograd, nxitën reagime në Prishtinë, ku tha se veprimet e tilla nxjerrin në sipërfaqe qasjen anti-europiane të Serbisë. Në orët e pasdites, Federata e Karates të Kosovës tha se sportistët e saj megjithatë do të shkojnë në Novi Sad. Mollësisht njofton korespondenti ynë Leonat Shehu. Përfaqësuesja e Kosovës në karate pritet të shkojë megjithatë në Serbi për të marrë pjesë në kampionatin evropian të karates që mbahet në Novi Sad. Në orët e vona të pasdites, kryetari i Federatës së Karates së Kosovës, Ismet Krajsniqi, tha se është arritur një marrëveshje që mundson pjesëmarrjen në kampionat,
disa orë pasi që autoritetet serbe nuk lejuan hyrjen në territorin e Serbisë të përfaqësuesës së Kosovës në karate. Zyra për Kosova në qeverinë e Serbisë në një njoftim tha se sportistët nga Kosova nuk do të jenë pjesë e kampionatit, pasi që sporti dhe kësaj radhe ishte në rend të dytë, duke kundërshtuar shpalosjen e simboleve të Kosovës nga konkurrentët nga Kosova. Sipas autoriteteve serbe, sportistët nga Kosova nuk ju kanë përmbajtur rregullave të lajmërimit për të hyrë në territorin e Serbisë 48 orë më parë. Por kryetari i Federatës së Karates së Kosovës, Ismet Krasniqi, tha se janë respektuar të gjitha procedurat për të marrë pjesë në kampionatin evropian të karates. Arsyeja ka qenë shumë banale, them me plot fjalën, sepse letën të cilën e ka dërguar Federata e Karates së Serbisë dhe Ministria për Punë të Brendshme të Serbisë, që kanë kërkuar nga ne t'i dërgojmë gjitha emrat e gjithë personat të cilët do të marrin pjesë në këtë udhëtim, prej garuesve, gjyqtarëve edhe gjithë stafit tjerë përcjellës. Ne i kemi dërguar atje, kërkesa ka qenë për 48 orë t'i dërgojmë, kurse ne i kemi dërguar shumë më herët, domethënë 3 ditë më herët se që kanë kërkuar. Ai tha se kërkesa e Kosovës ka qenë që të jenë të barabartë me të gjitha ekipet tjera pjesëmarrëse në kampionat. Vendimi i autoriteteve serbe nxiti reagime të ashpra të autoriteteve në Kosovë, sipas të cilëve ndalimi ishte i papranueshëm, i pashembull për një vend që aspiron integrimet evropiane. Edhe misioni i organizatës për siguri e bashkëpunim në Evropë bëri thirrje për depolitizim të sportit dhe që të bëhen të gjitha përpjekjet që ngjarjet sportive të mbahen pa ngarkesa politike. Mënyra se si do të përfaqësohet Kosova në Novi Sad ende nuk është bërë e qartë, por autoritetet serb duket të kenë lëshuar penë në ndrysning ndërkombëtare. Nuk është hera e parë që tensioni ndërmjet Kosovës dhe Serbisë ndikojnë në veprimtaritë sportive, por edhe ato politike. Po sot gjatë ditës, 3 deputet nga Kosova që ishin ftuar për të marrë pjesë në konferencën me temën përmes idesë së Bashkimit Evropian drejt paqes dhe zhvillimit të parapartë të mbahet më 11 deri më 12 maj në Beograd, u janë anuluar ftesat. Vjosa Osmani, Blerta Deliu dhe Ilir Deda ishin ftuar nga kryetari i Këshillit për Integrimet Evropiane në Parlamentin e Serbisë, Nenad Qanak. Por kryetaria e Parlamentit serb Maja Gojković anuloi ftesat, duke paralajmëruar madje se është e gatshme të largohet nga posti nëse ndodh ndryshe. Deputetët e Kosovës thanë se ky ishte një veprim që tregon qasjen anti-evropiane të Serbisë. Serbia vazhdon të kundërshtojë pavarësinë e Kosovës të shpallur në shkurt të vitit 2008 me mbështetjen e Shteteve të Bashkuara dhe vendeve kryesore të Bashkimit Evropian. Por ajo është përfshirë në një proces bisedimesh për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën në shkëmbim të integrimit në Bashkimin Evropian. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë. Në Shqipëri, dekani i Fakultetit të Shkencave Humane Albert Riska, drejtuesja e Departamentit të Gazetarisë Elvira Lumi dhe pedagogja Eriola Çalja janë arrestuar pasi dyshohet se janë përfshirë në korrupsion. Bashkë me ta në pranga kanë përfunduar edhe 4 persona të tjerë që mendohet se kryenin rolin e ndërmjetësit me studentëve dhe pedagogëve, të cilët merrnin para në këmbim të notave kaluese. Hetimet e prokurorisë së Elbasanit kishin nisur me iniciativën e saj që në muajin shtator të vitit të kaluar. Sipas njoftimit zyrtar, informacionet janë siguruar nga kryerja e veprimeve hetimore përmes dhe metodave speciale, si dhe nga procedime penale të ndryshme të regjistruara më parë në këtë prokurori. Menjëherë pasi u rrëzua arrestimi, rektori i Universitetit të Elbasanit, pasi u mësua arrestimi, rektori i Universitetit të Elbasanit Aleksandr Gjuvani ka urdhëruar pezullimin nga detyrat të 3 pedagogëve deri në zbardhjen e plotë të çështjes. Qëndrojmë në Shqipëri, artistja Alketa Gjafa Mripa shfaqi njëkohësisht në qendrat e 6 qyteteve instalacionin e saj kundër diktaturës komuniste me titull Edhe muret kanë vesh. Vepra bazohet në rrëfimet e 10 të dënuarve politik nga regjimi komunist, të cilët presin ende një falje nga persekutorët e tyre dhe riintegrim në shoqëri. Nisma është pjesë e përpjekjeve për të zbardhur krimet ende të pazbuluara të diktaturës komuniste. Korrespondenti ynë në Tiranë, Liriana Golli, njofton. Artisti Alketa Gjafa Mripa shfaqi mbrëm në Tiranë dhe 6 qytete të tjera të Shqipërisë instalacionin e saj me afro 100 thënie nga rrëfimet e të dënuarve politik të regjimit komunist. Vepra quhet Edhe muret kanë vesh dhe u shfaq në sheshin Nën Tereza, mbi muret e Universitetit të Tiranës për 12 orë nga mbrëmja në mëngjes. Në tubim morën pjesë të reja dhe të rinj studentë të dënuar politik të diktaturës komuniste dhe familjarë të tyre. Një gjë që e kom vrejt në gjithë takimet me të mbjetuar, një gjë edhe e kom pyet, çka mendon, çka kishe dashur
këtij qeverie, apo këtij populli tashmë thonë, apo çka kishte dashur për të vënë. Thjesht kishim dashur me kërku falje publike. Pra, sonte është një reflektim edhe një ballafaqim i atij realiteti që ka ndodhur. Falja është gjë fisnike, edhe na shqiptarë të kemi ato, ne jemi fisnik edhe për me falje, kështu që ose tash ose kur duhet të jetë një falje. Edhe pse vonë. Projekti artistik është pjesë e fushatës të përkujtojmë për të shëruar dhe e parandaluar, e cila u përkrah nga qeveria italiane, UNDP, Programi për zhvillim i Kombeve të Bashkuara dhe nga Autoriteti për informim mbi dokumentet e sigurimit të shtetit. Instalacioni bazohet mbi thënie dhe dëshmitë të mbijetuarve nga përndjekja e diktaturës komuniste dhe u shfaq njëkohësisht mbi fasadat e ndërtesave mbizotruese në qytetet e Tiranës, Korçës, Shkodrës, Beratit, Gjirokastës dhe Tepelenës. Duke qenë se historia nuk është shkruar siç duhet, duke qenë se burimet e të vërtetës kanë qenë të mbajtura për shumë kohë dhe shoqëria nuk ka pas një proces sinqert dhe pa komplekse për të shkuarën, natyrisht që ka shumë gjëra që njerëzit edhe nuk i dinë ose nuk i dinë përfundimisht, nuk i dinë të plota. Mendoj që ky rrëfim që Arketa do na tregoj sot është shumë i sinqert. Shoqëria është akoma e pashëruar se për çfarë. Edhe vetëm më inspiron edhe më tregon që është urgjente që ne në mënyrë sa më serioze dhe sa më të plot të merremi me këtë çështje, të bashkojmë dy anë të ndryshme të shoqërisë drejt një të vërtetë të përbashkët, gjithmonë për të ndërtuar një ardhmë më të mirë. Instalacioni tërhoqi vëmendjen e qytetarëve të Tiranës, diplomatë dhe studiues, media vendore dhe kalimtar të thjeshtë. Ata ndoqën në heshtje materialin filmik për disa orë në shenjë respekti për gjithë vuajtjet e pamerituara të viktimave të diktaturës komuniste. Shqipëria vuajti për afro gjysmë shekulli shtypjen e njërit prej regjimeve më të ashpra komuniste të Evropës lindore, por ende sot, pas 3 dekadash, zyrtarët dhe nostalgjik të atij regjimi antihuman nuk shfaqin asnjë pengesë, asnjë falje dhe pengojnë ndriçimin e krimeve të diktaturës, si dhe rehabilitimin moral dhe shëndetësor të viktimave të saj në shoqëri. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Shqipëria është vendi që përjeton një nga regjimet më të egra komuniste, ku kundërshtarët e regjimit u vranë, u burgosën apo u internuar me vite të tëra, dhe ku 10 mijëra qytetarë së bashku me familjet e tyre përjetuan vuajtje të mëdha fizike dhe mendore. Sot, mbas thuajse 30 vjetësh, vuajtjet që kaluan këta njerëz kanë mbetur ende të patrajtuara siç duhet. Këtë e pohojnë jo vetëm viktimat e sistemit, por edhe sociologët, shqiptarët huaj. Por çfarë detyrimi ka shoqëria shqiptare ndaj viktimave të komunizmit? Për të biseduar për këtë temë, kemi sot të ftuar në studion tonë të New Yorkut Luljeta Leshanakun, poete, autore e 8 librave me poezi në shqip dhe në 12 në gjuhë të tjera, aktualisht drejtoresh për kërkimet në Institutin e Studimeve të Gjenocidit Komunist në Shqipëri. Mirdita, Luljeta. Mirdita, mirë se u gjej. Mirë se erdhe. Sa po ndoqëm kronikën e kolegut tonë në Tiranë lidhur me aktivitetin organizuar për të kujtuar të persekutuarit e periudhës komunizmit, a mendoni se shoqëria shqiptare në gjithë këto vite ka treguar vëmendjen e duhur ndaj viktimave të komunizmit? Le themi që gjatë 5 viteve të fundit ka një lloj rikthimi të fuqishëm tek çështja e transparencës shkuarës komuniste në Shqipëri. Dhe kjo për disa arsye. E para është faktori ndërkombëtar. Është vëmendje që i kushtojnë organizatat ndërkombëtare rikthimit ose transparencës së epokës komunizmit. Çuditërisht ka qenë fort gjatë 5 viteve të fundit. E dyta është krijimi i Institutit Studimeve të Krimeve të Komunizmit, ku punoj dhe unë. E treta, që është dhe institucioni tjetër i cili ka objektin ose drejtin legjitime të merret me këtë punë, është dhe krijimi i institucionit të autoritetit hapjes dosjeve, pra që aprovimi i ligjit për hapjen e dosjeve, i cili për fat keq dhe që një moment kyç, megjithëse u bë vend, duhet bëj bashkë me lustracionin, vërtet u aprovua si një ligj vetëm për hapjen e dosjeve, edhe ai prapë në vetë nuk është krejt i plot, sepse një pjesë e informacionit mbahet konfidencial, kështu që le themi që kemi një rikthim të çështjes komunizmit në Shqipëri. Por se me çritëm dhe se sa vonë jemi, këtë e kuptojnë më mirë ata që merren me këtë punë. Domethënë unë merrem me këtë punë në Shqipëri edhe di se sa të vonuar jemi. Në një histori e cila nuk ka dokumentacion që ta mbështes zyrtar, ose ai dokumentacion që është tepër i pamjaftueshëm. Atëherë e vetmja mënyrë është marrja e dëshmia. Por nga momenti në moment, çdo minutë, bile edhe këtë moment që flasim, ne po humasim dëshmitarët e asaj epoke. Pra është një proces i cili filloi shumë vonë për fat keq,
Edhe tash që po flasim jo bindshëm, pra është një institucion i vogël që merret me këtë punë, dhe jo i plot. Megjithatë, është le të themi që u zhbllokua një situatë. Pra, ju thoni që ka një lloj përparimi në këtë aspekt. Sipas jush, megjithatë, përse vazhdojnë të shfaqen skena të tilla si ato që u shfaqen më 5 maj, ku nostalgjit të regjimit, duke u shfaqur publikisht me simbolet e komunizmit, në fakt ofendojnë memorien e shqiptarëve. Përse ndodhin këto skena? Saktë, ne pretendojmë të jemi një vend antar i BE-s shpejti. Mirë po, 2 nga rezolutat më të fuqishme të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës, e para në vitin 1996 që ishte për çrrenjosjen e trashëgimisë komuniste dhe e dyta për ndëshkimin e krimeve të komunizmit, asnjëra prej të dy rezolutave nuk u zbatua. Domethënë, është një hap shumë i rëndësishëm për stabilitetin e vendit dhe integrimin në BE. Mirë po, nostalgjik komunizmi dhe diktatori Enver Hoxha ka dhe do të ketë gjatë gjithë kohës. Ajo që i zgjidh, ajo që një farë mënyre jep drejtim çështjes, është një akt zyrtar. Një akt zyrtar është një marrëveshje zyrtare që ai njihet si diktator, periudha e komunizmit njihet zyrtarisht si periudha e krimeve kundër njerëzimit dhe shumë e rëndësishme të futet në zbatim ai ligj i cili është praktikohet në 5 nga vendet anëtare të BE-s, pra i shtete komuniste, ku penalizohet mohimi i krimeve të komunizmit. Natyrisht këtu futet edhe figura e adhurimi figurës Enver Hoxhës, përdorimi imazhit Enver Hoxhës. Pra, duhet thjesht është një ligj. Kjo rregullohet me një akt zyrtar, për cilën ne jemi të vonuar. Luleta, nëse në Shqipëri do të kishte ndodhur një proces ku personat cilët patën qenë instrument të verbër të regjimit dhe që patën bërë krime të viheshin para drejtësisë apo të gjykimit të shoqërisë, pra të ishte bërë një lloj pastrimi shpirtëror, a do të kishte ndihmuar kjo që të shëroheshin plagët e shkaktuara nga regjimi? Po, ky lloj katarsi do të ishte e vetë një zgjidhje e saktë, e plotë dhe e pastër. Dhe duhej bërë sigurisht në vitet e para pas ndryshimit të sistemit. Tashi sepse secili ne para shumë kemi një përgjigje të gjithë, përgjigjja ime nuk është origjinale. Thjesht ka munguar vullneti politik e para, dhe e dyta, ai regjim që zgjati pothuajse 5 dekada, implikoi pjesën më të madhe të popullsisë në mënyra të ndryshme. Kjo do thotë një pjesë ishin direkt persekutor, ishin ekzekutorët, dhe pjesa tjetër në presion të fuqishme, në presion dobët u bën pjesë e një farë e kësaj ndotje kolektive. Por një gjë më duket shumë interesante, në vend që ta kërkojnë transparencën e krimeve të komunizmit, të jenë ish komunistët, ata duhet të jenë ta kërkojnë, sepse është një mënyrë për të distancuar nga një njollë e tillë. Do thotë vërtet ai që një regjim komunist, vërtet unë që është komunist, por ama nuk kam të bëj, është një lloj distancimi personal, individual nga ajo e shkuar. Dhe janë përkundrazi, janë persekutuar politikë që kërkojnë transparencën, dhe tashmë deri diku edhe ato pak shoqata të cilat merren me këtë çështje. Lulita, ju vetë jeni bie një familjeje të persekutuar nga komunizmi dhe keni përjetuar drejt për drejt pra persekutimin. Do doja të përsëris një thënie kuptim plot. Njerëzit duhen të falin, por nuk duhet të harrojnë. Unë nuk besoj shumë në institucionin e faljes, unë them drejtën besoj shumë në institucionin e drejtësisë. Do thotë që të identifikohet krimi, është tjetër punë ndëshkimi, askush nuk kërkon ndëshkim. Dhe lustracioni do ta kryente më së miri këtë funksion. Të identifikohet krimi. Komunizmi nuk është nocion abstrakt, komunizmin e bën njerëzit. Pra secili duhet mante dozën e vetë përgjegjësisë. Ndëshkimi është tjetër gjë, falja është tjetër gjë. Por ne nuk kemi arritur akoma të identifikojmë krimin, jo më atë vetdije publike, atë vetdije morale që të ketë një, le të themi, që duket tepër romantike për kushtet ose për përvojën time ku të ketë edhe këtë përballje edhe të kërkuarit falje mbi përgjegjësinë e vetë gjithë secili. Luleta, desha të kaloj tek një temë tjetër. Ju keni ardhur këtu në Shtetet e Bashkuara për të promovuar librin tuaj më të fundit të përkthyer në anglisht. Ç'mund ta thoni për këto promovime? Atëherë ky është libri im i tretë që botohet në Shtetet e Bashkuara dhe i pestë në anglisht, sepse 2 tjerët janë botuar në angli. Sigurisht unë jam në emocionet e fillimit, libri sapo ka dalë,
ka vetëm 2 javë. Jam në një tur leximesh, kisha 2 lexime në Boston javën që shkoj. Kam 2 lexime në fund kësaj jave në New York, në McNeil, librarinë McNeil në Brooklyn, dhe një tjetër në shtëpinë e poetëve në Manhattan. Është një situatë tepër interesante, sepse ti po I flet një audiencë krejt tjetër, domethënë një lexuesi I cili di shumë pak ose as pak për Shqipërinë dhe fare pak për Europën lindore. Unë pretendoj që ky libër sjell diçka tre për ta, por njëkohësisht e diçka shumë të njohur për ta që të jetë universale. Tashi se sa është ruajtur kjo balancë, nuk kam nga ta ditë, pres se cili do të jetë reagimi. Deri tani jam relativisht e kënaqur, është 2 javë që ka dalë, është shoqata amerikane poetëve e futin listën e librave të rekomanduar, revista World Literature Today, dhe linqe tjera, dhe me thënë, letë shoj, unë thjesht po përjetoj atë emocionin e përballjes me audiencat kur libri sa po ka rënë dorë. Lulieta, ju falenderoj për bisedën dhe ju uroj suksese. Faleminderit për ju. Ligjvënësit amerikan po komentojnë mbi mosmarrveshjen 10 vjeçare mes Greqisë dhe Ish Republikës Jugoslave të Maqedonisë për çështjen e emrit. Greqia prej kohësh ka kundërshtuar përdorimin e emrit Maqedoni, duke argumentuar se kjo nënkupton një pretendim territorial ndaj një rajoni në Greqinë Veriore. Ta ndjekim. Ligjvënësin nga Indiana, Jim Banks, drejton një grup ligjvënësish në dhomën e përfaqësuesve, të cilët kanë hartuar një letër drejtuar sekretarit të përgjithshëm të NATO-s, Jens Stoltenberg, duke shprehur mbështetjen për antarësimin e Maqedonisë në Aleancën Veriatlantike. Ne besojmë se është koha për antarësimin e Maqedonisë në NATO, thuhet në letër. Pas takimit me sekretarin amerikan të mbrojtjes, James Mattis, ministrja maqedonase e mbrojtjes, Radmila Shekerinska, I tha Zërit Amerikës se Shkupi I ka plotësuar të gjitha kriteret për antarësim në NATO dhe se mosmarrveshja me Greqinë është çështja vetme që mund ta pengojë Maqedoninë që të bëhet antarja e 30 e Aleancës Veriatlantike. E vetmja gjë që nuk dihet deri në takimin e korrikut është nëse do të arrijmë konsensus me Greqinë për çështjen e emrit. Ne shpresojmë që ju nuk do të ndaleni tek pragu I dyerve të NATO-s, tha Mattis, duke përgëzuar atë që ai e përshkroi si rezistencë të Shkupit ndaj ndekimit keqdashës të Rusisë në Ballkan. Disa ekspertë thonë se zgjerimi I NATO-s do të përmirësonte qëndrueshmërinë në Ballkan, duke rritur rolin e aleancës në rajon. Maqedonia ka patur status të paqartë për një kohë tepër të gjatë. Ish ndihmës sekretari amerikan I mbrojtjes, Michael Carpenter, thotë se përfshirja e Shteteve të Bashkuara në zgjidhjen e çështjes së emrit mund të ndihmojë në përpjekjet për t'ju kundërvënë rritjes së ndikimit të Rusisë në Ballkan. Nëse nuk ka presion të jashtëm, atëherë mosmarrveshja mund të zgjasë përgjithmonë. Mendoj se në rrethanat e tanishme politike është e mundur që të gjendet një zgjidhje për këtë problem. Nëse Maqedonia nuk merr ftesë për antarësim në takimin e korrikut, kjo nuk do të thotë që ne duhet të presim deri në takimin e vitit të ardhshëm. Luke Coffin nga Fondacioni Heritage thotë se Shtetet e Bashkuara kanë ndikim të konsiderueshëm dhe duhet ta përdorin atë. Një telefonat me fjalë shumë të forta nga shtëpia e bardhë mund të kishte dhënë fund këtij problemi shumë vite më parë. Greqia ka propozuar ndryshime në kushtetutën e Maqedonisë që do të eliminonte çdo pretendim territorial të Ish Republikës Jugoslave ndaj një rajoni në Greqinë Veriore historikisht të lidhur me Aleksandrin e Madh. Ndërsa arritja një marrëveshjeje mbetet e pamundur edhe pas 20 takimeve, ekspertët thonë se antarët e NATO-s ka të ngjarë ta shqyrtojnë çështjen, madje edhe ndërsa bisedimet mes Athinës dhe Shkupit vazhdojnë përpara takimit të ardhshëm të NATO-s në 11 korrik në Bruksel. Ishte ky ditari ynë për sot, natën e mirë dhe mirupafshim.